Ka zgjatur vetëm 10 muaj qëndrimi i Gledis Nanos në krye të policisë së shtetit. Pas një sezoni turistik me mjaft ngjarje kriminale të pasbardhura dhe hije dyshimi për implikim të policisë në krim, Gledis Nano u shkarkua nga detyra. Shkarkimi i cili lidhet me mospërmbushje të objektivave, kryesisht lidhet me situatën e krijuar në muajt e fundit, situatë që normalisht kërkon një reagim më të fortë dhe një menaxhim më efikas. Për momentin, detyrat do t'i ushtroj në ndretori i përgjithshëm i policisë dhe shumë shpejt besoj që do t'ju lajmërojmë edhe për emrimin e drejtorit të ri. Gledis Nano prej 6 tetorit të vitit të kaluar u emërua me bujë në krye të policisë pas një karriere premtuese në drejtorinë e antiterrorit dhe kualifikime në Amerikë. Por pritshmëritë u zbehën shpejt që në emërimet e para që ai bëri në pikat kyçre të policisë, qoftë në departamente ashtu edhe në drejtoritë vendore, drejtori i ri cikloi të njëjtat emra duke mos i dhënë policisë asgjë të re nga drejtimi i Ardi Veliut. Kontrolli i territorit dhe policia kriminale lan po ashtu për të dëshiruar. Vetëm gjatë këtij viti në vend janë shënuar 40 vrasje me 47 viktima dhe shumica prej tyre janë ende pa autor. Në ndretimin e policisë nga Gledis Nano pati dhe ngjarje të rënda ku autori ishin vetë uniformat blu, siç ishte vrasja Jurgen Dukës në një market në Tiranë nga polici Arber Sulaj, apo vrasja e voglushes 7-vjeçare në plazhin e Potamit nga komisari Arjan Tase. Gjatë operacionit Plumbi i Art pati 10 raur dër areste, por në pranga nuk ranë emrat më të spikatur të botës së krimit. Madje për Ervis Martinaj Narati, familja e denoncoi të zhdukur, por policia nuk ka një përgjigje se çfarë ka ndodhur me të, pavarësisht se në kamera ai është kapur në durrës e Tiranë, i shoqëruar nga një punonjës policie, jeton Lami, i cili tashmë është në pranga. Gjatë kësaj të mërkure u plotësua dhe vendi vakant i nën drejtorit të shërbimit informativ shtetëror. Në këtë pozicion u emërua Olian Kanushi, i cili do të komandohet drejtor në mungesë të kreut të shish Helidon Bendo, i cili ka shkuar për trajnim 1 vjeçar jashtë vendit.